Atëherë po vazhdojmë me lojën e tretë për sot, e cila është loja veshu. Një lojë e lezetshme që shumë prej fëmijëve ju pëlqen, edhe që domethënë që kjo është loja që e prisin më shumë, sepse është interesante me e sfidu veten se sa rroba mundesh me i vesh njëra mbi tjetrën, duket e lehtë, por nuk është aq e lehtë, sidomos kur vjen tek fundi që e ke shumë majica për njëra për mbi tjetrën e bën pak më të vështirë lëvizjen. Uresa dhe Nuara, ju pëlqen loja veshu? Po. A ju ka ndodhur ndonjëherë mi vesh kaq shumë rroba njëra për mbi tjetrën a ju? Jo. Jo, kështu që po e sfidoni veten. Visheni vet apo jo? Patjetër. A i zgjedhni teshat vet apo? Po, vet. Vet i zgjedh. Okej, edhe ti Nuara? Kur keni fillu me i zgjedh vet? Kur s'ka pëlqyer më çka ju vesh mami, ja? Nga musha 4 vjet. Nga musha 4 vjet? A qëherë të ke fillu? A të pëlqen më vesh? Kështu ki qaf me i kombinu robat e... Ki qaf, a do me thonë edhe ki stil, sa bukur i kombinu. Hajde të shohim cila nga ju po e fiton. Veç, këtu pak, bën edhe ti të parën që me e qenë pak ma fersë, sepse ndë njëherë edhe kjo shpallosja merku. Kështu që kom dëgjoni dhe të fillojmë për pak se cila po e fitoni këtë dhurat. A jeni gati? Po. A jeni gati? Po. 3, 2, 1, filloni. Hajde. Ngutuni. Uresa edhe Nuara, cila po e fitoni këtë dhuratën e ardhshme. Hajde pak ma shpejt, sa ju kanë bet? Hajde shpejt, në fund jeni. Hajteni, ofër, shpejt. Qa? Opa! Mere, shpejt, hajte cila shumë ofër jeni. Cila po e fut kokën e para e... Cila? Nuara, për shumë pak qindën e sekundave, Nuara e ka fut kokën ma shpejt të bluzat. Apo jo, apo ma... A është qështu? Nuara. Okej. Po e shqyqojmë do me thonë se aq ofër keni qenë, sa që nuk mëj me thonë sakt cila. Për qintën e sekundës, po më duke që Nuara e ka fut kukër më heret, mirë po edhe Uresa dhe ti ke qenë tjepër ofër. Kështu që po e shqyqojmë për pak sekunda se cila e ka fitu, mirë po gjithë se se, e kemi pra dhuratën e ashme të cilën do ta marrë njëra nga vajzat, është dhurata nga Orkestra. Orkestra është një brand francez i robave për fëmi, ku pra përveç cilësis, ku shumica e robave kanë një pambuk organik 100%, keni pra edhe, apo e shojmë këtu se cila nga vajzat, e ka fut për qintën e sekundave, Nuara, dhe me thonë është, për pak është Nuara, Nuara, e fitojnë falë Uresa, mirë po ka dhe dhuratat të tjera, Nuara e merë dhuratën nga Orkestra, Exof, shke këtu një kupon prej 30 eurove, ku mund është pra me marë roba shumë të bukura, keni pra klubi është të gjithë mund të bëjnë pjesë e klub orkestrës, ku mund të marrin zbritje gjatë gjithë vitit 30%, nuk ka nevoj dhe me thonë me i prit zbritje të fund vitit, mirë po gjatë gjithë vitit keni zbritje dhe mund të keni edhe roba shumë cilësore, ku ka artashma dhe koleksioniri i pranverës. Ne pëndaljemi për pak marketing, sepse vajzat dhëtë me i heqë këto roba dhe asë nuk mundën me folë, asë nuk mundën me qëndru, kështë që ne shihem.